ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. Duke pas parasysh se i dërgumi jon sallallahu alaihi wasallam ka thon, e gjithë feja është këshill, dhe se muslimani është njëri aktual, do të flasim disa fjalë të shkurta mbi ata se në kohën të cilën jetojmë, në ditë që jetojmë, shofim shumë prej politikanëve janë në lëvizje. Janë në lëvizje, ftojnë njerëzit në partitë e veta, ftojnë njerëzit të japin votën. Me të pestin e muaj tjetër, njerëzit thirën që gjatë ditës të japin votën e vetë. Këtë drejtë që e kanë edhe shumë prej muslimanve nga ummeti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Këshilla ime ndaj njerëzve musliman që përkatësohen në ummetin e Zotërit nga bita ademit nga tek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, duhet me ditë se çdo gjë në fen islame nga jeta e përditshme është pjesë përbërëse e saj, është pjesë përbërëse e fesë. Feja nuk është vetëm në xhami, por feja ka të bënë me çdo sferë të jetës, në këtë rast edhe me votën dhe këto fjalë me të cilat i thrasin njerëzit. Që edhe njerëzit me emra Ahmed dhe Muhammed, Abdullah dhe Abdurrahman, dë votojnë atë ditë që japin votën partive demokratike në këtë rast shqiptare. Andaj flasim ummetit shqiptarës që kuptojnë gjuhën shqipe. Këshill që mos dëshmojnë me këtë dorën e vetë për një parti e cila thret në demokraci, e cila pasha Allahun është e barabart me komunizmin dhe me socializmin e kalum. Andaj nuk duhet njëri që i ka besu Allahu dhe ditës gjykimit thjep dëshmin e vetë, nga sa Allahu i lartësuar ka thonë, dhe të shkruhet dëshmija e njerëzve, vë jus e luën dhe do të pyten njerëzit për këte. Njerëzit do të pyten për zdo gja. In në sema, o el basara, o el fuada, kullu ula i ke kane anhu mes ula. Allah i lartësuar ka thonë, për dëgjimin, për shikimin, për mendimin e zemërës, kullu ula i ke kane anhu mes ula. Njeri do të pyten për gjitha këto. Do të apit Allahu për çdo gjest, për çdo të madhe dhe të vogël. Në ditën e gjykimit njerëzit që i kanë besuar asaj dite e dinë mirë se Allahu nuk lën të vogël dhe të madhe, vetëm se e regjistron në regjistrin e vet dhe i shfaqet njerëzve. Ndër këto është edhe këto ditë që jetojnë njerëzit për intereset veta, për intereset veta i thrasin njerëzit në dyrë të xhehenemit. I thrasin njerëzit në dyrë xhehenemit, ndërsa për qeverisjen, për udhëhecin, Allahu i lartësuar ka thonë për këtë çift, për këtë lloj të qeverisjes, ka thonë xhalla wala në Kur'an, afa hukma al-jahiliyyati yabghun. A dëshirojnë njerëzit qeverisje të jahilietit? Përgjigja është jo. Ai që ka besuar në Allahun dhe ditën e gjykimit, duhet përgjigjet me jo. Jo Zot, nuk dëshirojmë qeverisje të ignorancës, qeverisje të korrupsionit, ligjvënje tjetër pas asaj që ka bën halal dhe haram Allahu, nuk dëshiroj. Sikur që i falmi, agjerojmë, japim zekat, një ashtu edhe qeverisja në islam ka të bëjë me çështjen e besimit. Edhe qeverisja në islam ka të bëjë me çështjen e besimit.